Dhe tani do të ndiqni emisionin e famshëm Mozaik me humor pa muzikë. Oh, ça jene, mos e ndi çakmakun. Ora, po kjo ishte e madhe në fillim, o vlla, pse është kaq e vogël kjo? O, bo, bo, do ta ketë larë lavatriçe kjo. Aj, shkreti unë, the, bo, bo, me sa polli belaj, as rroba s'di të laj kjo, more, bo, bo, bo. Ah, ça jetë, jetë qensh. Mm, lëre, lëre aty, lëre. Mm, lëre. Oh, e mirë, e mirë kjo supa, e mirë. Mm, po prapë s'u bëre për drekë ti më. Mm, po ça i ke hedhur brenda, ça i ke hedhur? Mm, pa da, limon ka. Mm, ça i ke hedhur? Mm, mm, domate ke? Mm, domate? Po pse është e verdhë kjo? Ha? Po e domate do të ishte e kuqe kjo. Oh yeah, come on. Oh! What are you doing? Edhe njëherë po e përsëris si niset, pastaj mësoje vetë, ha? Hop, ja, i vë dyja këmbët tu dhe ecë. Ça çupçakizi ishte ky, moj? Uuu, nga i që kam qefun, njam, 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 njam. Shpejt tani që s'po shikon. Mm, sa të mira që janë, o zot i madh. Mësoj biçikletën unë ty, pa me patin ishe dru ti. Hajde këtu. Shiko tani. Shiko me vëmendje, ashtu, vë këmbën aty. E pe, shiko e mirë ku i kam vënë. Ashtu, shiko e mirë. Shiko tani si do t'i jap, shiko e. Një, dy, një, dy. More vesh. Është e thjeshtë dreqi e mori, ke edhe dy rrota shtesë këtu nga mbrapa. Hajt, mbaro këtë do të mësoj dhe makinën e kemi çik më tutje aty. Hajt. U, si ke duart moj mace flori, ke flori. He, po kur të thashun? He, të pëlqen? Po këtu si ndihesh ti? U, moj mace për sy të ballit, rrofsh o mace të paça borxh. E, kështu thua ti po, pastaj kur të hipin nervat të ndjek me vrap ti. Je palaço.